Fillimisht Sula imruan, por nuk shkoj gjatë e Banka Qendrore e Kosovës plot informata treguan. Kjo me anë të një linje telefonike që kjo institucion lëshoi enkas për serbët, cilët mund të thërasin për të informuar rreth ndalimit të dinarit. Pikpyetje pati gjatë së premtes një i moshuar që s'po e di si do ta marr pensionin. Za penzionova shtopimin me dinare. Përgjigjen për këtë e dha zyrtari i BÇK-s që fliste po ashtu në serbisht. Vi morë do forit në kiraç. Ju duhet ta hapni një llogari në një bankë e cila është e qasshme në Kosovë, e cila është e licencuar nga BÇK-ja. Pastaj atë gjiro llogari ja dërgoni PIO fondit apo ministrisë në Serbi, nga e cila e merrni pensionin. Pastaj ata, në këtë gjirologari, do t'i dërgojnë në dinar, kurse ju këtu i merrni në euro. Paqarsis do të ketë më asaj përket konvertimit të monedave nga dinar në euro. Dinarët mund t'i këmbeni në cilën do këmbimore që është licencuar nga Banka Qendrore e Kosovës dhe natyrisht që ato punojnë me dinar. Të tjerë banor serb që s'ishin të informuar për këtë linjë të re telefonike thanë se s'po din si të veprojnë. Këtu punojmë më shumë euro se sa me dinar, vetëm se nuk po mund ta marrim dinarin dhe të blejmë euron. Kjo nuk do të duhet të ndryshoj brenda dite, asgjë nuk kam të qartë. Vendimi i BÇK-s për linjën telefonike erdhi një ditë pas përplasjeve rreth dinarit mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić në Këshillin e Sigurimit të OKB-s.